Sot më dridhej zemra kur e këndoja. Artistja Shkurte Fejza flet për këngën patriotike Mora Fjalë. Në edicionin e sotëm të Weekend në Klan Kosova, këngëtarja Shkurte Fejza ka folur për këngën e saj patriotike Mora Fjalë, duke rikujtuar rëndësinë dhe emocionet personale që ajo sjell. Ajo shtoi se këngën e shkruar dhe kompozuar nga Naim Gjoshi e ka pasur fatin dhe nderin ta këndojë. Sot në mëngjes herët më dridhej zemra kur e këndoja, më krijon gjithmonë emocione, nuk i ik dot. Mora fjalë ka qenë vazhdimësi e punës sime, që nga fillimi i karrierës sime ka marrë këtë drejtim për këngët patriotike, një brez që ka pasur nevojë për frymëzim. Nga këto rrethana jam përcaktuar në këngën patriotike. Pasi u fitua liria, Naim Gjoshi e shkroi dhe kompozoi këngën Mora fjalë dhe pata fatin e nderin ta këndoj. Më krijon emocion. Sot në mëngjes herët më dridhej zemra kur e këndoja. E kam gjithmonë emocion, nuk i ik dot, tha Fejza. Shkurte Fejza gjithashtu theksoi se përkushtimi dhe sakrifica e familjes Jashari për lirinë e Kosovës ka qenë burim krenarie dhe shprese për të gjithë. Është një ndjenjë e vështirë, por sigurisht se bashkë me vështirësinë dhe dhimbjen kemi edhe krenarinë, që vetë ngjarja ka qenë që të ka dhënë shpresë dhe krenari që dikush është në gjendje për lirinë e Kosovës me sakrifiku gjithë familjen. Kemi qenë krenar dhe kemi besuar se ajo liri do të vijë, tha Fejza.